Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në Sekrete VIP-ash. Do ta nisim këtë edicion me një lajm të trisht në fakt, pasi është shuar Sokrati i skenës shqiptare, aktori Mirushka Bashi, i cili ka ndëruar jetë në moshën 75 vjeçare, do të kujtohet për 100 role në teatr dhe 20 në kinematografi. Artisti mirënjohur shqiptar Mirushka Bashi është ndarë nga jeta. Aktori ka ndëruar jetë në orën e parë të mëngjesit të së martës. Lajmi trish për ndarjen nga jeta të Mirushka Bashit e ka njoftuar familja e tij në një njoftim në Instagramin e tij zyrtar. Të nderuar miq, kolegët e dashamirës, me pikëllim të sjellim një njoftim se Mirushka Bashi ndëroi jetë të martën me datën 5 dhjetor pas mesnatë. Për sa i përket detajeve të ditës, orës së varrimit dhe omazheve, do ju komunikojmë në orët në vazhdim me respekt e familja Kabashi, shkruaj në faqen e tij zyrtare. Mirushka Bashi disa vite më parë u përball me një sëmundje të rëndë dhe fitoi betejën. Ai luftoi me sëmundjen për gati 2 vite, por arriti ta mposhtë. Në atë kohë lajmin e dha një punonjë spitali, e cila publikoi në maj të këtij viti një foto me aktorin e madh. Ata ndodheshin në ambientet e spitalit ku aktori ishte një karrike me rrota.